Deri në qershor të vitit të ardhshëm pritet të sterilizohen edhe 500 të qenë të tjerë në bashkinë Shkodër. Një gjë e tillë bëhet e ditur nga Oli Pero, përfaqësues e shoqatës Animals Need Me, që merret me përkujdesin e qenëve në Shkodër. Sipas Peros, edhe për disa vite duhet të vijojë një proces i tillë, ndërkohë me problem braktisjen dhe sjelljen e qenëve nga bashkitë të tjera në Shkodër. Gjithashtu, ajo ka një thirrje për kryetaret e njësive administrative të bashkisë Shkodër. Deri në qershor të 2019 edhe 500 qenë të tjerë. Procesin e kena fillu qysh në qershor të këti viti, aktualisht kena mbrit me bat 85 qenë, pra deri në qershor do të kryhen 500. Duhet bëhen se zbanë sterilizimet vazhdushme edhe për disa vjetë të mira, sepse me këtë numër braktisjesh, numëri vetëm do të vinë edhe do të rritë, duke pas parasysh riprodhueshmërin e kazhëve ndatësake. Një tjetër shumë problem madhor është braktisja edhe transporti i qenëve nga bashkitë e tjera. Do të bësha një thirrje për bashkinë e Shkodrës dhe për kryetarët e komunave për rreth dhe bashkive për rreth, që të ulen dhe të diskutojnë dhe të hartojnë një plan të përbashkët për sterilizimin masiv të kazhëve ndatësake në zonën e tyre. Nuk është zgjidhje që ti sjellin në Shkodër. Ne nuk e përballojmë, qyteti jon nuk i përballon kaq shumë kafshë sa ato braktisin çdo ditë këtej. Problematika me qenë të rrugës vjen të mos marrë një zgjidhje nga pushteti lokal, ku kohët e fundit ka pasur edhe helmime të tyre nga qytetarët.